Ishte një ndeshje që duhet ta fitoni me patjetër dhe ja arritëm fitoj me rezultat sa do minimal 1-0, po e dominuam gjatë 90 minutave lojën dhe nuk e vëmë asë njërë diskutim fitore që pas shënimit golit. Sot të përbal kishim një kundështar i cili mbrohej me të gjitha forcat me 11 lojtarë deri në atë minut kur e pësuan edhe golin. Nga prizmi një mbrojtësi, si janë ato lojat kur kundështari mbrohet me të gjitha forcat? Janë pak më të vështira, sepse janë gjithë mbyllur e duhet të qarkullosh topin dërsa i gjejmë hapësira, që si që gjetë me një top gjatë të Zahovit, që ishte një top mjeshtral, edhe që fitun penalti. Po e shumë e vështirë në ekipe që mbrohen dhe nuk kanë asë një objektiv. Luajnë pas stres, mbrohen, vinë për të bolojnë e vetë. Cake, pas 4 ditësh në mesjavë do të kemi edhe një ndeshje tjetër të vështirë në transferte. Do të arrimë që të mbledhim forcat për 4 ditë për të shënuar edhe fitoren e radhës? Mendoj se po, do të shkojmë Strumicë për të marrë vetëm 3 pikë. Do të jetë një ndeshje komplet ndryshe nga kjo e sotshme, po ne jena të gatshëm dhe do jena 100% për të marrë 3 pikët edhe në Strumicë.